Ndërkohë kemi mbyllur me Marion, por se kemi mbyllur në përgjithësi me rrethet në Shqipëri, duke qenë se tashmë do të kemi një tjetër lidhje të drejtë për drejtë, do të shkojmë nga Shkodra në Korçë, do të lidhemi me gazetarin ton atje Mikel Qirej për më drejat më të fundit që vijnë nga ky qytet. Mirëmëngjes Mikel. Mirëmëngjes Mikel. Mirëmëngjes, ju përshëndes nga Korça me një nuancë grije të bukur në këtë mëngjes. I shkon Korçës, kam përshtypjen kjo lloj nuance, edhe për vetë atë çfarë përfaqëson e dëshirën e madhe që ka Korça për të mirëpritur qytetarë nga më të ndryshëm të vendas dhe të huaj. Gjithsesi, Mikel, ne shpesh kemi folur edhe për Korçën, për aktivitetet. Korçës i shkojnë të gjitha. Pa. Por gjithsesi, ne kemi folur shpesh për aktivitetet të ndryshme, qofshin ato edhe sensibilizuese në aspektin shëndetësor. Por sot do t'i japim zë dhe rëndësi një kategorie që sërish investon në Korçë. Po flasim për kategorinë e fermerëve. Kemi nga ta fermerë që mollën për shumë dhe shumë kulturat të tjera i japin shumë rëndësi. Dhe pak të nga informacionet që na ke sjellë para prakisht, duket se fermerët po i nështrojnë një trajnimi për të certifikuar produktet e tyre. E shterojmë dhe zjerojmë akoma dhe më shumë këtë trajnim, do shta duke i bërthirje dhe atyre që nuk janë bërë pjesë. Është një fillim i mbarë në atë që synohet nga të gjithë prodhuesit vendorë, pra certifikimi, krijimi i një standardi caktuar në mënyrë që të hapet rruga drejt tregjeve evropiane. Kjo është ajo që synohet duke marrë parasysh bollëkun e prodhimeve, edhe pse kjo prek një kategori të caktuar të prodhuesish dhe bizneser që lidhen me bimet aromatike, përsëri është një fillim i mbarë. Bëhet fjalë për standardin Global GAP. Ky standard ka vite që po aplikohet në Shqipëri dhe trajnimi është bërë në këtë kuadër nga Organizata e Kombeve Bashkuara për Zhvillimin Industrial, që është ndalur në Korçë në këtë fillimin e një turi trajnimesh që do të vijojë edhe në Shqipëri në zona të tjera në lidhje me standardin Global GAP. Përmes këtyre trajnimeve, Unido Albania, me mbështetjen e qeverisë zvicerane, synon të përmirësojë standardet e prodhimit bujqësor tek fermerët në lidhje, siç e thash, me bimet aromatike, por kjo synon në vetvete sigurinë ushqimore dhe rritjen e cilësisë së prodhimit, dy element që janë shumë të rëndësishëm për të përmbushur këtë standard. Ajo që vlen theksojmë është rritja e numrit të aplikuesve vit pas viti për të marrë këtë certifikim të standardit GAP. Dhe një tjetër gjë që vlen theksojmë është që është rritur numri i aplikimeve në grup. Ky është një element shumë i rëndësishëm, pra fermerët dhe bizneset bëhen së bashku për të aplikuar në grup dhe kjo ka të mirat e saj nga pas, duke rritur sipërfaqen e prodhimit, por duke shtuar edhe sasinë e prodhimit dhe duke i bërë këta konkurrent më pas në tregun evropian pas plotësimit të kushteve që ka ky standard Global GAP. Është një standard shumë i rëndësishëm dhe është një rrugë vërtet shumë e rëndësishme që hapet për si për fermerët, ashtu edhe për bizneset në lidhje me prodhimet. Sigurisht që synohet që ky standard plotësohet edhe nga produktet e tjera, por kjo synohet në një të ardhme. Ky është një fillim i mbarë për sa i përket bimëve aromatike, ka patur një ecuri shumë të mirë, specialistët janë të kënaqur me atë që është arritur deri tani. Pas aplikimeve ka një grup të caktuar nga Global GAP që vjen dhe sheh nga afër pjesën e gjithë zinxhirit të prodhimit të bimëve aromatike, duke marrë parasysh kushte, duke marrë parasysh cilësinë e prodhimit. Pra, është një ecuri e mirë dhe turi tashmë ka nisur dhe do të vijojë edhe në Shqipëri më tej. Na vjen mirë Mikel, shpresojmë që së shpejti të shohim produktet shqiptare në të gjithë botën edhe fal këtij trajnimi ndoshta pse jo. Ndërkohë një tjetër pikë që do të prekim së bashku është pikërisht edhe atletika, një sport ku për të vërtetën është kthyer në një traditë për qytetin e Korçës. Çfarë mund të themi më tepër? Kemi një histori gati 50 vjeçare për sa i përket atletikës. Atletika është një sport traditë në qytetin e Korçës dhe për fat të mirë vazhdon edhe sot e kësaj dite. Kemi trajnerë të përkushtuar, kemi fëmijë dhe të rinj të përkushtuar, janë rreth 50 atletë që stërviten çdo ditë pranë stadiumit Skënderbeu dhe kemi një grup trajnerësh shumë të talentuar dhe shumë të përkushtuar dhe këtë tregojnë arritjet që ata kanë arritur nëpërmjet punës së tyre, nëpërmjet stërvitjes së këtyre atleteve. Historia ka treguar që Korça ka lënë gjurmën e saj për sa i përket historisë atletikës shqiptare, jo vetëm brenda kufive, por edhe jashtë kufive, edhe në gara ndërkombëtare. Këtu kujtojmë Pirokastratin, Pavlina Evron, por edhe emrat e tjerë që kanë lënë emrin e tyre
me atë që kanë arritur edhe brenda kufive, por edhe jashtë. Ajo që blen theksohet është që ky sport të trashëguar ndër breza dhe po bëhet një punë vërtet shumë e mirë në marrëdhënien trajner atlet për të rritur cilësinë dhe për të arritur dhe për të kaluar ato që Korsha ka arritur dikur nëpërmjet atletikës. Ajo që blen theksohet është përkushtimi i brezave të rinj. Pra kemi të rinj të talentuar, kemi fëmijë të talentuar që me përkushtim të madh stërviten dhe kanë arritje vërtet shumë cilësore. Fillon që nga janari, dua të përsëritet kështu një kalendar të aktiviteteve që zhvillohen dhe ku atletët korçar kanë treguar veten nëpërmjet fitores së shumë çmimeve. Fillon sezoni i ri atletikës, fillon me gara dimërore në janar, vazhdon mëtej me sallat e mbyllura, më pas kampionate ndryshme në Shqipëri, por edhe gara ndërkombëtare, vlen theksojnë kampionatin ekipor evropian në Spanjë, ku atletët korçar përfaqësohen në kombëtaren ton me 8 atlet në disiplinat të ndryshme. Pra, numri atletëve në kombëtaren ton tregon se sa pesh ka atletika korçare dhe sot, duke ruajtur atë traditë që tashmë dihet dhe është mësuar nga të gjithë. Kjo tregon në një farë mënyrë edhe ecurinë, edhe cilësinë që sot atletika korçare ka dhe vazhdon të ketë dhe do të ketë në vijim në atë që do të japë përsëri në të gjitha garat, në të gjitha disiplinat. Mirë, Mikel, faleminderit shumë për gjitha detajet që ke ndarë me ne në këtë komunikim ditën e sotme. Të urojmë fundjavë të bukur dhe të mbar. Faleminderit, Mikel, dhe urojmë edhe suksese gjithë sportistëve të rinj, atyre adoleshenci, sapo e ka nisur mbi të gjitha atletikën. Dhe sa mirë që të rinj të japin fokus dhe rëndësi në fakt sportit, një disiplinë më vete, për të formuar ndoshta edhe mënyrën e jetesës, edhe për të kujdesur në aspektin shëndetësor, po edhe duke u marrë me sport, i bën dalje disa veseve, padashje ndoshta. Kultivon dhe veten, dëgjon muzikë të mirë në kufje. Ja, fiksisht një sport në vete kjo puna e muzikës. Do një muzikë të mirë.